Albana, përshëndetje. Përshëndetje, Jona. Motra ime është në shkollë, por për shkak të kushteve jo të mira, po mendojmë ta çojmë në një shkollë private. A do ndryshoj diçka në cilësinë e shkollimit? Patjetër që do ndryshoj. Nxënësi do jetë në fokus të programit të Partisë Demokratike. Të gjitha shkollat, edhe në cepin më të fundit të Shqipërisë, do jenë me infrastrukturë, me standarde ndërkombëtare. Prindrit, sikurse po e diskutonim dhe me Valbonën dhe me Malvinën, do jenë krejt të qetë sepse fëmijët e tyre do jenë në një ambient të sigurt. Do sigurojmë edhe vakte ngrënie, madje dhe aktivitete të ndryshme mbas mësimit, bazuar në prirjet që nxënësit do të kenë. Shkollimi i fëmijës ka dhe kosto. A do të kemi një ndihmë? Përveç faktit që prindrit do jenë të sigurt për fëmijët e tyre deri në orët e pasdites dhe do kenë mundësi që të punësohen, që do të cilin më shumë të ardhura për familjet e tyre, Partia Demokratike angazhohet që për 350.000 të siguroj tekste të reja falas, ndihmë e cila për 60.000 familje në nevoj do të vazhdoj deri në fund të shkollës së mesme. Faleminderit Albana. Faleminderit Jona, në 25 prill, Shqipëria fiton arsimin.